Pra tam, po çfarë ka bërë përshtypje ty ose ndoshta edhe ekipit tënd nga ajo shtëpi ku zonja Çekrezi për 2 vite ka pritur bashkëshortin edhe djemt e saj? Po, a diçka më ka bërë përshtypje atë, më ka bërë përshtypje që kur kom një prej njerëzve që e ka bërë çdo ditë drekën, që ka besuar që vijin, është nuk për mua u kon që kur e imagjinojsha që ti duhesh edhe gjithmonë jetu prit që e pata diskutu pak mamati me një shoqe, shpjegojsha për konceptin pritja, tha mua ka humb tha qani që një ani vjet, tha dhe unë shpesh her hala kur një zhurmë të dera unë e hapi derën pres mos po vjen qani. Tash do të thon është paranoshka, do të thon pritja që ma shpjegoi në shoqë, tha unë pres për qanin e derisa kja i ka prit çdo ditë. Është shumë e rëndë, do të thonë me prit, edhe mas të momentin që bom skenarin, unë i thash që e kumë shti në skenar që kejnë dhe gjëndo zona, edhe tha për një kohë gjatë, ta ku mendu që ka ardhë dikush prej fëmijëve po më thirë, prej katit dytë, ka zbrit por, sepse... Ka mendu që ka dëgjuar zërat e tyre. Zërat e familjes vetë, shtu që është shumë e dhimbshme, po... Na gjithmonë po thamë kudo që përshkojmë me ekspozitën dhe me filmin, na e kemi ngrit veç një pikpytja jonë është ku janë këta njerëz. Ku janë këta njerëz është pyetje që kemi ende ne dhe familjarët meritojnë që dinë se ku janë tafërmit e tyre.